Vlla, s'bëhem kurrë. Në fakt nuk do kishe pikë shansi të bësh. Jo, nuk synoj. Nuk e kam atë synim, kurrë n'jetë. Jo, Zotin na rujt. Mu bo mashtrus, manipulus, aj, Zotin na rujt. Pa karakter, ko, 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 ko. Jo, unë dua të bëhem një Mateo. Po as si Artoni s'kam qef mu bo. Artan, as si ti s'kam qef mu bo kur t'rritëm. Nuk më pëlqen. As si Alessio po, për shembull, se ky ka udhtu, ka pa, kam qef çka ka pas syni tjetër me pa edhe Se unë. po hajmë bukë. Se meriton. Edhe Juela ngeli duke folë, që të bëjmë tani? Jemi këtu, Jela ka ikë. Po, po, Jueli ja, futi një të bërtit në? Po, Po. Pak ne po flet me Greta, ton. Greta, ky po Normal. harron që vetë ka bo qëtë sen. Ky po harron që vetë ka bo qëtë sen. A vëdojnë? Po çka me bo tash? Po marrë një u qitë mend juve. Qisha pyetje rrofej aty e Rodinës kur i tha se ka emrin Gjerros. Isha A, e të prej për ty, a? A ishte per, ka Ka ngeci, prek. po, po, bloku burri Dhe sa të hëngër bukë. që ka 50 ditë me te, a bloku, si, Është hëngër bukë. atë do ta ketë para. Pa e pa i përgjigjem. Ma jepi që përgjigjen. Po, është hëngër bukë mirë një herë, tani ma vënd përgjigje. Zgjove në i pyetje vjera. Zëdhënësi? Po, Jo, një njëri pyetje është vjera. hëngër bukë një herë. Ja. Kur ta ham bukën, pastaj të përgjigjet, okej? A ka mundësi me prit pak? Tjetër. Faleminderit. I tha.